Prej tre javësh në Kosovë ka nisur testimi për COVID-19 edhe në laboratorët privat. Deri më tani, Ministria e Shëndetësisë ka licensuar 118 institucione private, shumica e të cilave kryejnë vetëm testime seriologjike, ndërsa një numër i vogël edhe tampon. Në një laborator privat në Prishtinë, thonë se kryerja e testit seriologjik për antitrupat që tregojnë nëse jeni apo keni qenë të infektuar ose jo, kushton 20 euro. Shumimi teknik është 20 euro, ka qenë një çmim i rekomanduar prej Ministrisë së Shëndetësisë, të cilin ne si laborator e kemi marrë parasysh, edhe pse përfitimet nuk kanë qenë të mëdha me këtë çmim. Zëdhënësja e këtij laboratori, Antigona Qena Isediu, thotë se numri i testimeve serologjike që kryen në këtë laborator brenda ditës lëviz nga 100 deri në 300. Interesimi është shumë i madh, po ne kemi pranuar prej 100 deri në 300 mostra brenda ditës, për shkak se është edhe ajo pjesa e furnizimit me teste, shpesh kemi pas ndoshta edhe vështirësi edhe nuk kemi mujt me ju dal krejt kërkesave, me ju ofru krejt kërkesat. Megjithse ende nuk kanë përpunuar të dhënat e plota, Qena Isediu tregon se një numër i konsiderueshëm i qytetarëve të testuar e kanë kaluar tashmë virusin. Kishte një numër të madh njerëzve, më më thon lirisht, cilët e kanë kaluar tashmë testin dhe kanë dalë pozitiv në IgG, që nuk kupton që e kanë kaluar. Dhe ka edhe një numër të cilët kanë dalë pozitiv në IgM, që tashmë janë duke kaluar virusin, pra kemi një numër të qytetarëve që veç se janë prek për virusit dhe kanë t'i kaluar atë. Ajo shton se nga java e ardhshme do të nisin testimet PCR, ndërsa njofton se të dhënat nga testet serologjike të kryera deri tani çdo javë ja kanë përcjell Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike. Megjithatë, çmimet lëvizin nga 20 deri në 50 euro në varësi të laboratorëve. Sërish qytetarët ankohen se këto çmime janë të papërballueshme për xhepin e tyre. Shtrajt. Sepse jam do anxhime ungën me pi, mu 350 euro s'po ndalin edhe s'kisha shumë me kryq tonë 20-30 sapo do të mbazo. E besoj që për këta të tjerë është edhe më vështirë. Shumë pjesë popullatës nuk ka mundësi me bë pagesën asnjë po testin. Në për shtetit po duhet të prit me 2-3 ditë, më ardhën rani dhe ja kryjnë se kryjnë. Plus janë të dyshim të ambas të dezinformata që po ipen e dhonave, janë. Asë një nuk është e sigur të monë edhe asë testet private, asë testet shtetore nuk po janë për sakta të populata, po ndikon shumë negative dhe jemi shumë të stresuam. Qmimi është ekstrem. Për një pensioner është katastrofë. Një tjetër qytetar kërkon që institucionet shtetërore të mbulojnë shpenzime dhe që testimi të mundësohet falas edhe në laboratorët privat. Shteti është dush më morë me të dhe mësë mi pagu heq me koket falas. Ndërkohë, autoriteti kosovar i konkurrencës nuk ka gjetur shkelje lidhur me çmimet e testimit për virusin COVID-19. Bazuar në informatat që kemi mbledhur, autoriteti konkurrencës nuk ka arritur të identifikoj. Në një sjellje e cila ngren dyshim për fiksimin e çmimeve të këtyre shërbimeve, apo bashkërendim të aktivitetit mes operatorve të cilët mund të bien në desh me ligjet e konkurrencës. Që nga fillimi i pandemisë në Kosovë janë testuar mbi 50.000 qytetarë, megjithatë edhe pas licencimit të laboratorëve privat, shifrat e mostrave të testuara të publikuara nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike nuk kanë lëvizur shumë, gjë për të cilën instituti ka marrë kritika dhe është akuzuar se nuk po i përfshin të dhënat nga institucionet private.